Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se takohemi së bashku në rubrikën intervistë. Sot do të flasim për një temë që shpesh nuk e shohim, por që ndikon drejt për drejt në jetën tonë të përditshme. Do të flasim për sigurinë kibernetike. Në një kohë kur teknologjia është bërë pjesë e pandashme e jetës sonë, rreziqet online janë po aq reale sa ato në botën fizike. Për të folur më shumë rreth kësaj fushë, rreth sfidave, përgjegjësive dhe rolit të institucioneve, kemi të ftuar në studio Samir Orahovac, ekspert i sigurisë kibernetike dhe drejtori i Agjencisë për Siguri Kibernetike. Samir, faleminderit shumë që keni pranuar ftesën e televizionit tonë dhe jeni sot me ne këtu në studio. Së pari dua t'u falenderoj ju Linda për ftesë të marrë pjesë në emisionin e juaj, dhe dua t'i përshëndes të gjithë teleshikuesit televizionit Bojnë, si këtu ashtu edhe ata që na ndjekin në diasporë, dhe pasi që jam në fillim të vitit ri, dua të uroj të gjithë shëndet, lumturi dhe sukses në jetë dhe në punë përditshëm. Atëherë, si fillim të mësojmë se si ka nisur rrugtimi juaj në fushën e teknologjisë dhe sigurisë kibernetike. Së pari dua të ceki se pasi që e kam mbaruar shkollën e mesme këtu në Tus, gjimnazin në Tus, unë jam regjistruar në Universitetin e Malit të Zi, në Fakultetin Elektroteknik, në drejtim informatika e aplikuar. Dhe pas disa kohësh ku edhe kam diplomua, dhe mbas aty edhe kam specializuar në të njëjtin fakultet. Mas aty të puna ime e parë si praktikant është kanë në sekretariatin për zhvillim, aso kohësh i cili është kanë përgjegjës për IT në institucione shtetërore, dhe mundi të them që aty i kam pa hapat e parë që jam marrë me IT, dhe mundi të them që ajo sekretariati pas disa kohësh është transformuar dhe është bërë ministri për informacione shoqërore, dhe mas aty të njëjta ministri është transformuar në ministrinë për administratë publike. Diku rreth 2018 jam orientuar, hajtë thojmë ashtu, në fushën e cyber security ose siguri kibernetike, dhe cila më pëlqyer më shumë dhe aso kohet në kanë shumë aktuale, por si që është edhe sot, si që pe shofni. Dhe ndaj asaj fushet kam pas shumë trajnime, kam pas shumë ushtrime, kam pas shumë seminare, kam pas shumë konferenca, si në vend, si në Maltezi, ashtu edhe jashtë Maltezi. Ashtu që më di të thëmë se është një fushë shumë dinamike dhe shumë kërkuese. Po çfarë mendoni si ju ka ndihmuar, ju ka formuar ose ndihmuar më shumë në rrugën tuaj profesionale? Si që përmenda më parë, hajde të thojmë ashtu, kom shkua hap pas hapi. Do me thonë, kom shkua për gjithë pozitet që janë është kanë fillistar, aso kohë është pozita e pare imja është kanë helpdesk dhe mbështetja për përdoruese institucione shtetërore, mbas aty jam ka edhe koordinimi i asaj grupet, dhe mbas aty kam filluar të jam edhe sistema administratori sistemi, do me thonë të gjithë sistemi që janë është kanë aso kohet në ministrinë, dhe jam ka i përgjegjës për Active Directory dhe Exchange. Po, ka qenë kjo një zgjedhje planifikuar apo një pasion që u kthye më vonë edhe në profesion? Të thëmë të saktën, gjithmonë më ka tërheq teknologjia, gjithmonë edhe aso kohët ku jam ka në shkollën e mesme, telefonat janë kanë krejt tjetër qysh, nuk janë kanë si sot që i kem telefonat, hajtë thëmë të gjithë i kem kompjuterat e vogël në dorë, kur asojmë, ashtu që edhe në aso kohët jam ka shumë me intereson për teknologji, dhe për kompjuterat që janë kanë krejt ndryshe aso kohët si që janë sot. Ashtu që më di me thënë qysh asaj kohët, kur e kom mbaruar shkollën e mesme, jam ka interesuar për teknologji dhe për IT-në përgjithësi. Po, sa vështirë është të qëndrosh i përditësuar në një fushë që ndryshon kaq shpejt? Mire keni cek, do me thonë kjo janë fushë cila ndryshon shumë, po ashtu mu di me thonë se gjdo dit duhet njeri me pësua diçka të ri, dhe si që dini njerëzit që na i thirim hakeret ose që janë sulmuese të gjithmonë kanë teknikat të reja. Ashtu që të gjithë ne duhet edhe t'i përcjellim ato teknikat të reja, të jem gjithmonë në trajnime, të bëjmë ushtrime përditshëm, nuk është kollaj gjithmonë të jetë në atë fushë, por sprovojmë të sa më shumë që mundin me dhënë kontribut në atë pjesë.
Kështu që çfarë cilësish do të ketë një profesionist i sigurisë kibernetike, por ndoshta edhe kjo që përmendet që duhet gjithmonë të jeni aktiv? Së parit, si në çdo profesion, ai duhet me i dash profesionin e vet. Dhe mundi të them që profesionisti në sigurinë kibernetike duhet me pa edhe një durim, se gjithmonë, sidomos kur janë në pyetje do incidente që janë serios, duhet me pa lloj aftësi, duhet me pa lloj durim në atë pjesë që kur jenë nën presion, duhet të reagua sa ma mirë, sa ma parë, dhe të kesh, hajde të thojmë ashtu, mendjen të koncentruam në ato sfida që përballohen. Ashtu që kajherë ajo punë është edhe stresuose, më di të thëmë, ashtu që duhet njeri, hajde të thojmë, të gjitha ato ti bon të përbashkët dhe të jetë sa i ma i relaksuam edhe ma efikase në atë punë kur do diçka të tillë. Atëherë duke qenë se disa herë përmendëm sigurinë kibernetike, dua që të shërojmë sa më thjesht çfarë është siguria kibernetike dhe pse sot ajo prek çdo qytetar. Siguria kibernetike përfshin tërësinë e masave, teknologjive dhe procedurave me të cilën mbrojmë sistemet, rrjetet dhe llonat nga qasja e pa autorizuar, keq përdorimi ose sulmet. Mundi të them se ajo ndikon te çdo qytetar, po thuajse të gjithë përdorim telefona të mençim, të gjithë kem rrjete sociale në telefona, të gjithë kem bankim online që e përdorim, ashtu që na si qytetar duhet të jem shumë të përgjegjës dhe shumë të vetëdijshëm për rreziqet që ndodhin në fushën cyber kibernetike dhe në fushën online. A mendoni si jemi mjaftueshëm të vetëdijshëm për këto rreziqet online? Për fat të keq mendoj se nuk jemi mjaftueshëm të vetëdijshëm për rreziqet që ekzistojnë në internet, sidomos hajde thojmë ashtu gjeneratat pak më të vjetra. Po mundi të them që ata shpesh klikojnë në linka që vanis dikush pa me i këshyrë çka ka në ta. Gjithashtu ato linka çohen në rrjete sociale ose në ndoj platformë të komunikimit siç është Viber, WhatsApp e tjerat, dhe ata shpesh klikojnë pa me këshyrë askush, sidomos nuk duhet të klikojnë kur janë pe njerëzve që nuk janë të njoftur. Po, dhe cilat janë rreziqet më të shpeshta që u kanosen qytetarëve online? Janë përmes aplikacioneve apo kjo që përmendet pak më herët? Cilat janë sipas jush? Ma së shpejti qytetarët sot preken nga forma të ndryshe mashtrimeve. Ma së shumtit janë, hajde të thojmë ashtu, mesazhe që ne i thojmë phishing, që qohen ndërmjet mailave ose mesazheve, dhe ma shumë të qohen në aplikacione të komunikimit, si që janë WhatsApp, si që janë Viber e tjerat, shpesh sulmuesit paraqiten si bank ose do institucion të tjetër ku i lypin nga qytetarët t'i vejnë informata të lanat ose informata nga kartela. Dhe me thonë veçëm thjesht të thome edhe qytetarëve edhe të gjithë tjerëve se kur banka nga ju nuk do t'i lyp aso lloj informatash, ashtu që sahet që ndodh ata ta dini se është me siguri një mashtrim në pyetje, ashtu që t'i anullojnë, t'i fshin prinjher ato lloj mesazhesh kur vinë nga njerëz, sidomos siç thash më parë të pa njoftur. Kështu që të rrezikuara janë në rrjetet sociale dhe telefonat tanë, besoj mjaftueshëm apo jo? Siç e përmenda, mas së shumtit se të gjithë na gati përdorim telefonat, dhe në telefona i kem të llona që janë personale, informata personale, dhe të gjithë gati i përdorim si rrjetet sociale. Ashtu që mendoj se mas së shumtit janë për qytetarët, hajtë thojmë ashtu, në të rrezikuarat telefonatët, dhe duhet të kem shuj kujdes si sjellem në atë botën, hajtë thojmë ashtu, digjitale. Po, cili është gabimi më i shpesh që njerëzit bëjnë pa e kuptuar, apo ndoshta pikërisht kjo që duke vënë informacione të lëna personale? Si që përmenta edhe ma parë, ajo është gabimi ndoshta edhe ma i shpeshti që i bajnë qytetarë që
klikojnë, hajtë thojmë ashtu në linë ke kurvanis dikush, le aj sulmosi në anën e tjetër muj të marë kontrolin ndaj mjetit që e përdoni ju, është telefonata, është kompjuteri ose diçka të tillë, le i marë informatat nga ju, sidomos kur i futni informatat nga kartela, nga bankim online, se të gjitha ata sulmosit mas së shumti të kanë interesin, hajtë thojmë ashtu të kanë përfitim financial. Mirë, atje ne shpresojmë që edhe me anë të këtij emisioni të rritet të ndërgjegjësimi i qytetarëve sa i përket kësaj pjeseje. Tani të ndalemi te roli juaj si drejtor. Cili është misioni dhe funksioni kryesor i Agjencisë për Siguri Kibernetike? Së pari dua të ceki se unë si drejtor jam emëruar me 4 dhjetor të viti që sapo ka kaluar, me propozim të Ministrit për Administratë Publike Zotri Marash Dukaj, i cili të kësaj radhë i falenderoj edhe për propozim, edhe për mbështetje që kam pa gjatë atij procesit. Gjithashtu i falenderoj edhe qeverisë Malit të Zi në emrim. Hajtë thojmë ashtu, misioni kryesor i Agjencisë për Siguri Kibernetike është rritja e nivelit të sigurisë kibernetike në shtet përmes mbrojtjes së sistemeve kritike që na u thojmë koordinimit dhe reagimin ndaj incidenteve kibernetike dhe vendosje e standardeve dhe rregullave në këtë fushë. Ligji që është miratuar në fund të vitit 2024, ligji për sigurinë e informacionit, është në përputhje me direktivë të Bashkimit Evropian. Kjo do të thotë që infrastrukture kritike duhet të plotësojë standardet ISO 27001, të cilat janë mjaft kërkuese, por nevojshëm. E gjithë kjo bëhet për qëllim që të kemi një shoqëri më të sigurt kibernetikisht, dhe që të llanat e qytetarëve të janë të mbrojtura dhe të mos ketë ndërprerje në punën e institucionave që janë më rëndësi për qytetarët. Agjencia ka një rol këshillues dhe koordinues ndaj institucioneve publike si dhe bashkëpunim me sektorin privat. Me siguri që do të keme edhe rezistencën nga sektori privat, se të gjitha këto standarde edhe koshtojnë, por të gjitha ato na duhet t'i bajmë na si shoqëri të kemë një siguri kibernetike më të sigurt, qytetarët t'i kanë llanat më të sigurta edhe më të mbrojtura në gjithë shtetin dhe në gjithë sistemin. Po sa është i përgatitur shteti për të përballur me sulme kibernetike? Mundi të thëmë se sot është shumë më i përgatitur se para disa vitesh. Dua të ceki se me vitin 2022, diku në gusht, është kënë koha e pushimeve, Malizi e ka pas një sulm kibernetike masive ndaj institucioneve publike. E pa i metë aso kohesht, edhe mundi me thënë që Malizia aso kohesht nuk kanë përgatitur për një sulm të tillë. Por, si që dini edhe ju, Malizia është antare NATO-s, dhe na me bashkëpunim me partnerët që i kemë ndërkombëtar, sidomos në Amerikë ose me Shteturat e Bashkuara të Amerikës, me Francë dhe me të tjerë, patëm rastin të shohim në afër si punojnë profesionistët në kësaj pushte, dhe veprojnë së bashku me ta të normalizojmë, hajde të thojmë, gjendjen e aso kohës. Sot situata, si thash, është shumë më e mirë. Është miratua ligji për si që kam përmet në fund të vitit 2024 ligji për sigurinë e kiberinformacionit, e cila mbështjeret e ka parashikua dhe formimin e Agjencionit për Siguri Kibernetike, dhe gjithashtu i kem pa edhe disa hapa tjera si që është formimi i GSOC ose Government SOC në Ministrat për Administratë Publike, dhe është formua gjithashtu Government CIRT në të njëjtën ministri, e cila ka me pa përgjegjë, hajtë thojmë ashtu institucione shtetërore që janë brenda institucione shtetërore. Gjithashtu në Maltezi është krijuar dhe VB3 Center, i cili është një centër rajonal në ku bëhen trajnime për cybercrime, për cyberdiplomacy dhe ashtu me radhë. Ashtu që Malizi mundi të thëmë që sot është shumë më përgatitur dhe ka avancuar në atë fushën për siguri kibernetike.
Po, a janë institucionet publike më të rrezikuara se qytetarët individual? Po, me siguri se institucione publike dhe institucione që i takojnë infrastrukturës kritike në sektorin privat janë më të rrezikuara se qytetarët, se në ato institucione janë edhe të lënat edhe informate që janë, hajde thojmë, të njerëzve edhe që janë sekrete. Por gjithashtu edhe qytetarët, si që përmetëm edhe më parë, janë të rrezikuar, duhen me kanë shumë të kujdeshim si edhe në botën digjitale dhe kanë përgjegjësinë e vetë për të lënat dhe për të ruajt informatat që i kanë ata, mos t'i dajnë me ka dhe ashtu më radhë. Atëherë ju përmendet disa bashkëpunime, por sa i rëndësishëm është bashkëpunimi ndërkombëtar në këtë fushë? Shumë më rëndësi. Hajde të thojmë ashtu, bashkimi ndërkombëtar është një nga shtyllet më të rëndësishëm, cilët na si antarë të NATO-s kemi bashkëpunim shumë të mirë, mundim me thënë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Francën, me Anglinë edhe me shtetet e tjera, por edhe me organizata që janë evropiane, siç është Council of Europe, siç është UNDP, RCC edhe shumë tjera, dhe ato shumë na ndihmojnë me trajnime, me hajtë thojmë me organizime seminare edhe me gjëra të tilla. Dhe mundi me thëmë se kem gjithashtu bashkëpunim rajonal shumë të mirë me të gjitha shtetet nga rajona, siç është Shqipëria, siç është Kosova, siç është Maqedonia, siç është Serbia, siç është Bosnia, dhe të gjithë së bashku t'i bëjmë, hajtë thojmë ashtu, disa herë në vit ushtrimet e bashkë, trajnimet e bashkë, dhe se siguria kibernetike nuk ka skufi, nuk njeh asgjë, do me thënë ajo për të gjithë ne, hajtë thojmë sfiduese, dhe të gjithë duhet me bashkëpunua bashkë të dalim sa më mirë për atë fushë. Cilat janë sfidat kryesore me të cilat po përballeni aktualisht në këtë institucion? Aktualisht po përballem me disa sfida shumë konkrete, që lidhen me faktin se për herë të parë në Malë të Zi krijohet një agjenci të tillë, e specializuar për sigurinë kibernetike. Një pjesë e madhe e punës tani është themelimi i bazës, hartimi i statuti i agjencionit, rregulloreve të punë, sistematizimi të vendeve të punës dhe procedure të brendshëm të agjencionit. Sfida më e madhe sipas meje do të jetë gjetja e njerëzve të duhur në këtë fushë, sepse për fat të keq nuk kem shumë profesionistë të sigurisë kibernetike në treg. E aq më pak me përvojë të tillë, ndërkohë që sektori privat zakonisht va afron, hajtë thojmë ashtu, mundësitë më të mira, rrogat më të mira, ashtu që shumica edhe nga sektori jonë shkojnë në sektorin publik. Ashtu që ajo, do me thonë, është një sfidë të cilën na e besoj se kemë me ja dalë me sukses. Po, mund të zbulojmë cilat janë prioritetet tuaja afatgjata si drejtar? Duke qenë se agjencione, do me thonë, po formohet, për herë të parë, prioriteti im kryesor është që ndërtimi një institucion të suksesshëm, profesional dhe i qëndrueshëm, i cili do të jetë në shërbim dhe të nder të gjithë shoqërisë. Synimi im është që kjo agjencion të justifikoj besimin e lënë nga fillimi i saj. Një fokus i veçantë do të jetë ndërtimi i kapaciteteve njerëzore, përmes punësimit dhe trajnimit të kuadrove, si që përmeta më parë që janë shumë më rëndësi, dhe të bëhen ekspert në këtë fushë, dhe të janë në gjendje të brojnë informacionin, infrastrukturën, hajtë thojmë ashtu kritike, në mënyrë më të mirë të mundshëm. Po ashtu një prioritet, si që përmeta dhe më parë, mbetet forcimi i bashkëpunimit ndërkombëtar, veçanërisht në vendet antarë të NATO, si dhe në vendet e Evropës perëndimore, në përputhjen e aspiratit e Malit Zi, për të bërë shumë shpejt pjesë e bashkimit evropian. Ne urojmë shumë suksese në postin tuaj. Po si mund të mbrohen më mirë fëmijët dhe të rinjt në internet? Se pari duhet theksuar se fëmijët në moshën 13 vjeçar nuk lejohet të kanë profile në rrjetet sociale. Fatkeqësisht dihet se kjo shpesh nuk respektohet. Pasi shumë fëmijë hapin llogari duke vendosur data të rrem të lindjes, për këtë arsye në moshë të hershme është domosdoshme mbikëqyrja e vazhdimisht nga prindërit si edhe në shkollë. Sa i përket të rinjve, ata nuk duhet të publikojnë shumë
informacione personale në internet, dhe në rrjetën sociale, pasi këto të llona mund të keq përdoren dhe të çojnë një pasoja serioze. Gjithashtu është e rëndësishëm të mos hapen mesazhe apo linka siç e kam përmend nga persona të panjohur, të përdisohen rregullat telefonat dhe pajisje digjitale dhe të shmangen faqet e internetit të pasigurta, pasi nga këto mund të shkatrohet software i keq që i thojmë na ose malware që mund me instalua, do me thonë kur klikon e ato linka malware-in që e marrin edhe kontrolin në telefonin e tij ose kompjuterin e tij. Dhe mendoni se prindrit janë të përgatitur për sfidat digjitale të fëmijëve të tyre? Në përgjithësi, shumë prindër mendoj se nuk janë ende mjaftueshëm të përgatitur për sfidat digjitale me të cilën përballet fëmijët e tyre. Shpesh mungon njohuria për rreziqet online dhe mënyrat e mbrojtjes. Prandaj nevojitet më shumë edukim. Ajo na duhet të gjithë neve, sidomos qytetarëve, informim i bashkëpunim mes prindrave, shkollave dhe institucionave. Dhe mendoni se edukimi duhet filluar që në moshë të hershme? Po, patjetër mendoj se po, edukimi për sigurinë kibernetike duhet të fillojë në moshë të hershme që në vitet e para të shkollës mendoj, ose në pjesën e informatiket, ose edhe të ka një lent të posaçëm për siguri kibernetike. Ashtu që mendoj edhe në ndo seminare që jam kënë prezent, e këm përmet atë mundësi edhe këtu në Malzi shpejt, hajtë thojmë ashtu të nisë mësimi në foshë sa ma heret të shkollët. Po, çfarë këshille konkrete do t'u jepni qytetarëve për sigurinë online? Këshilla ime kryesore është që qytetarët të janë të kujdesshëm me informacionet personale që ndajnë online. Diçka kur shpërdajmë në online, ata gjithmonë sa do që na e mshim, ose doj fotografi, ose doj informat, ata mbet dikush moj me heq mbet ndoj server atje diku jashtë, ashtu që duhet me kanë shumë të kujdeshim çka shpërdajmë edhe në rrjetet sociale edhe në përgjithësi në internet. Gjithashtu një gabim që e bajnë qytetarët më së shumti thonë që në password e përdorin për gjithka. E përdorin edhe në rrjetet sociale, e përdorin edhe në bankim online ose përdoj platformë tjetër që e përdorin. Ashtu që duhet hajtë thojmë të ashtu të kenë password të ndryshe për të gjitha këto aplikacione edhe të kanë edhe një autentifikim multifaktor që i thojnë ma shumë faktore që do me tha e kanë edhe passwordin, por e kanë gjithashtu edhe që u vjen mesazhi me vun kodin ose diçka të tillë. Qartë. Si e shihni të armën e sigurisë kibernetike në vendin tonë? Mendoj se armja e sigurisë kibernetike është pozitive, si që thaq të gjitha këto sene që i ka ba Malizi në atë fush, ashtu që me bashkëpunim të fort, ndërkombëtar dhe edukim që na duhet të gjithë ne jemi, vendi ynë ka potencial të ndërtoj sistem të qëndrueshëm dhe modern të sigurisë kibernetike. Po një mesazh apo porosi për të rinj që duan të merren me fushën e teknologjisë apo sigurisë kibernetike, çfarë do ju thonit atyre? Dëshiroj ti inkurajoj të gjithë të rinj që duan të marren në fushën e IT-s dhe sigurisë kibernetike, para se gjithë është e rëndësishëm të duan, siç kam thënë më parë, këtë profesion të janë të përkushtuar dhe sepse me punë vazhdimisht suksesi është i arritshëm. Dua të përmes një shembull pozitiv që e kam këtu në Malsi, dy të rinj në Malsi që janë të punësor në Ministri për Administratë Publike, cilët janë gatuzi, dhe me tha, në veçanti bëhet fjalë për Ricardo Junçaj dhe Diana Lekoçaj, të cilët tash kanë ndërtuar një profesionalizëm të lartë dhe janë dashmi të rinj tanë kanë potencial njohuri për të qenë shumë të suksesshëm në këtë fushë. Por jo vetëm në këtë fushë, kem pasën në të gjithë institucione që janë shtetërore, hajde të thojmë personat gatuzi, në përgjithësi janë shumë të suksesshëm në lami cilat ata përballen.
Dhe neve në gëzon të gjithve ky fakt. Për fund, çfarë do të thotë për ju përgjegjësia për sigurinë kibernetike të vendit? Për mua, përgjegjësia për siguri kibernetike të vendit është një i herë, mundi të them, një nder e madh, por edhe një obligim serioz për të mbrojtur interesin publik dhe infrastrukturën kritike, siç e përmetëm disa herë. Ajo kërkon përkushtim të plot, profesionalizëm dhe vendërmarrje të përgjithshme, me qëllim garantimit të sigurisë dhe besimit të qytetarëve në hapësinë digjitale. Atëherë, Samir Muhametit, ju falenderoj shumë për kohën dhe për këto sqarimet e vlefshme që i keni ndarë me ne dhe me shikuesit e televizionit të Bojën sot. Ju urojmë shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit edhe juve shumë për ftesë dhe është kanë kënaqësi me kanë sot këtu me ju. Shikues të nderuar, shpresojmë që kjo bisedë t'ju ketë shërbyer për të qenë më të informuar dhe më të kujdesshëm dhe më të mbrojtur në botën digjitale. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim në emisione tjera.